Nata ndrimit të viteve pritet shoqërohet edhe me problemet e trafikut në disa zonat e Tiranës. Por Ora News, shefi i seksionit të trafikut në kryeqytet, Herman Erindi, deklaroi se policia rrugore do të jetë në gatishmëri ndërsa paralajmëroi masa të ashpra për drejtuesit e automjeteve në gjendje të dehur. E rëndësishme është pjesa e rrugës 5 Maji, aktualisht që është tregu, ka një fluks të rënduar të mjeteve. Është pjesa komunës Parisit ku është prapë lidhja midis tegut dhe pjesën zbritje të ardhjes nga autostrada. Normalisht shërbimet janë angazhuara, domethënë në të tre turnet, turni i parë, dy tretë masa maksimale. Do ketë kontrolle të rrepta për sa i përket personave të cilët janë në ndikimin e alkoolit, të cilët përdorin mjete. Do ketë pika kontrolli, të cilat do jenë për mbarvajtjen e këtyre shtetasve të cilët konsumojnë alkool. I pyetur për gjobat këshilluese që pritet të aplikohen gjatë vitit 2016, shefi i trafikut ndan bindjen se me anë të kësaj gjobe përmirësohen ndjeshëm raportet polici-qytetar. Do ketë një ulje të madhe, do të thonë pjesa është pjesa agresivitetit nga drejtuesit mjetit me punonjësit e policisë ose me terrenin. Pasi neve konstatojmë shkelje dhe ndëshkojmë. Aktualisht do jetë pjesa e këshillimit para se të ndëshkosh. Në fillim të janarit do të nisin edhe diskutimet për aplikimin e gjobave të reja në qarkullimin rrugor, të bëra publike pak ditë më parë nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri.